Kryeministri I Kosovës Abdullah Hoti mblodhi të martën përfaqësues të partive politike për t'i njoftuar me procesin e rifillimit të dialogut me Serbinë. Takimit ju përgjigjen përfaqësues të partive qeverisëse, por jo ato të opozitës, Lëvizja Vetëvendosje dhe Partia Demokratike e Kosovës. Në takim u diskutua edhe emërimi I koordinatorit qeveritar për dialogun Kosovë-Serbi. Sipas Hotit, koordinatori do të shkojë të njëjtë në Bruxelles dhe do të nisë hartimin e draft marrëveshjes finale mes dy vendeve. Pas takimit, para mediave foli Bilal Sherifi nga Nisma Socialdemokrate e Kosovës, I cili u shpreh kundër vendimit të kryeministrit Hoti. Se cili do të jetë mandati dhe detyrat e një koordinatori, mbetet t'u shpjegoj kryeministri spari si që kërkova unë partnerve të koalicionit, dhe pastaj opozitës dhe qytetarëve. Se është ajo rruga që duhet ndjekur, spari duhet vendosin Limaj, Zoti Haradinaj dhe në bashkëpunim me kryeministrin. Ai shtoi se në emër të Nismës Socialdemokrate ka kërkuar nga kryeministri që Kosova të mos rrëshqas në një dialog teknik. Nisma nuk mendon që duhet të ecet në atë rrugë, sepse jemi të sigurt që kemi të bëjmë me të njëjtin film që kemi pa prej vitit 2011, edhe kemi të bëjmë me të njëjtin aktor edhe me të njëjtin regjisor. Pas takimit nuk ka folur as përfaqësuesi I Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, por as vetë kryeministri Hoti, por zyra e shtypit e kryeministrisë shpërndau një njoftim për media. Kryeministri Hoti edhe me këtë rast ka ritheksuar se I tërë procesi I dialogut do të jetë plotësisht transparent, ndërsa kuvendi I Kosovës, forumi I partive politike dhe opinioni I gjerë në vend, do të njoftohet holësisht për secilin takim. Vetëm pak orë pas takimit, kryeministri Hoti caktoi Skënder Hyseni në pozicionin e koordinatorit për dialog. Duke u bazuar në platformën e qeverisë së Republikës së Kosovës për dialogun me Serbinë, në mbështetje të vendimit të qeverisë së Republikës së Kosovës të datës 1/2020, me qëllim të organizimit dhe të bashkërendimit institucional dhe ndërkombëtar të këtij procesi, kryeministri Abdullah Hoti sot ka emëruar zotin Skënder Hyseni, koordinator shtetror për dialog.